sektorin naftës, do me të praktikisht në... Pra, nuk cilëson investime publike, pra, ne no, nuk ndërrim asë për mes investime nuk dërym dërym publike. Nuk ndërrim të konsumatorët, nuk ndërrim të biznesit, janë dy borgjës sovrane. Qështë të dy nuk kam funksionuar, nuk është nuk, është, nuk kam barua le të themi mm -hmm. gjithë fondin në dispozicion. Kjo të regon që ka diçka që nuk shkon. Po në vënd që të meren masa korektuse, dhe të mduket sikur ne përshkojmë në kratë kundër. Dhe pasojat janë këto, kush janë pasojat që kemi pasur në 2019, në fund të 2019, banka botrore parë shikonte, dhe me të kishen shifër që thoshte, 36.6% e popullësis shqiptare jeton me më pak se sa 5.5 dolar në ditë. Sot, shirë, me thënë Shqipëria kaloi mbi 21%. 21.5% e shqiptarëve 21, zhytën në varfëri për humbjes e vëndit punës o, e rënës të ardhra, 5%, dhe rëndës të tajrëve. Shëritin me Praktikisht në Shqipëri janë humbur dhe me thënë si pas deklaratave zyrtare janë humbur vetëm 57.000 bënde pune. Po në qofëse ne do marim konsiderate dhe faktin që kemi data personat që janë punojnë, po nuk kanë që të deklaruar, nuk i kanë pasë të deklaruar në bëndet e Që ka të, të, të shumë, duke pasur pasër për asysh nivelli po, në punës zez në zezë që eksistohë në Shqipëri. Êshtë diskutojt, do me thënë dikush të 37%, dikush 20%, dikush 50%, po marim shifrën, do me thënë të 35% dhe 20%. Si bje që kjo shifrë, dhikushto, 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 dhikus i bje që të kemi dhe 30 e cami të papun të tjerë që kanë dal nga tregu i punës, por që për fatin e tyre të keqe kanë të pamundur që të, të deklarojnë këtë mm -hmm. që të me të një kangelur papun. Kemi pashu po bizneset që vuan që kanë reduktuar në maksimum, le të themi nuk do kënë më do gjenerojnë më fitime për 2020, mm -hmm. po mund të jenë do me të një humbje. Dhe me shumë gjasa ka një trend do me të një që bizneset nga, nga dita në dytë, po reduktojnë edhe pse shqiprat nuk kanë dalë në, mm -hmm. në do me të një. Po, kemi përësysh që tek 21.5% dhe shqiptarve që të gjyte në varfëri Klodian Kjellar, Uh, janë përfësirë dhe këto shifra është të theti, pra është përfësirë edhe fakti që Shqipëria ka një nivel të lartë të punës në të zezë dhe ka një numër të konsiderua shumë të, të Shqiptarve që kanë gjelur pres... të papun dhe mes kësaj kategoria? Në qofë se ne do marim studimin e bankës botërore, merë dhe me thëmë funksionon në bazat e kampionaturave dhe nuk bazohet vetëm në të dëna të zyrtare që deklaron shteti Shqiptar. Dhe me thëmë ka dhe është një tipestime i tikë që pra, merë në konsiderate është dhe këtë pra, pra, të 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 fakti që në Shqipëri vinin mesatarisht në vitet e fundit diku ke 1 miliard e euro në vit, vinin vetëm nga remitancat. Por, në momenti kur këta mbi 1 milion shqiptar, 485.000 mil janë vetëm në Itali të deklaruar do me thënë me, mm -hmm. me dokumenta, të registruar me dokumenta plus mbi 700.000 milion në Greqia dhe pasaj në gjithë, gjithë vëndet e tjera të botës. Do me thënë gati 20.5% e popullësis shqiptare jeton e emigracionë. Kjo 20.5% e popullësis shqiptare dërgonë të mesatarisht dyku ke 1 miliard euro remitanca. Këtë vit, duke qenë që gjithë globi është i preku nga pandemia, mm. këto remitanca ka tendetë së rënse. Shqy që edhe kjo, do japi edhe një hove edhe më tepër kësaj, do të në kësaj rritjes së varfëris, po këto do shikohet në muajt në vim, do shikohet në me të nëse, par do me të nëse, si do jetë e curia, sa do zjasë kjo pandemi. Do të sigurisht,